Qëndrimet e kryeparlamentare së Kosovës Vjosa Osmani në kundërshtim me qëndrimet e partisë nga jo vjen lidhjes demokratike të Kosovës kanë sjell tensione brenda kësaj partie, por për të na treguar më shumë se çfarë ka ndodhur gjatë ditës së dieshme në diskutimet që ka patur brenda lidhjes demokratike të Kosovës, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin ton Fatlum Jashari. Fatlum, përshëndetje. Cilat kanë qenë reagimet brenda LDK-s për Vjosa Osmanin? Vo Esmeralda është raportuar, më nxit se nuk është konfirmuar zyrtarisht një diskutim i tillë, është raportuar se ka pasur diskutime brenda lidhjes demokratike të Kosovës për mundësinë e përjashtimit ose largimit të zonjës Vjosa Osmani nga kjo parti. Ka pasur, sipas raportimeve gjithmonë, sipas zërave ka brenda partije, ka pas diskutime lidhur me mundësinë e largimit të zonjës Osmani nga lidhja demokratike. Ka pasur disa persona që kanë kërkuar largimin e zonjës Osmani, zotriut Hadzia Vdyli dhe deputetit tjetër Fatmir Xhepin nga lidhja demokratike e Kosovës për shkak të mos votimit të qeverisë Hoti dhe mbajtjes së qëndrimeve të tyre ndryshe nga shumica e partisë. Pra këto kanë qenë raportime lidhur me atë çfarë është thënë që është diskutuar në një takim të mundshëm dje në lidhjen demokratike të Kosovës, pra ku është kërkuar largimi i zonjës Osmani nga partia. Por edhe zonja Osmani ka reaguar dje ndaj këtyre raportimeve, ka thënë se qëndrimet e saj ajo nuk ka nevojë t'i konsultoj me askënd, sepse qëndrimet e saj përkojnë edhe me ato të para 6 tetorit dhe ajo i ka sfiduar partinë e saj që t'i gjejnë një qëndrim që ka kundër ose që ka ndryshuar pra prej para 6 tetorit e deri tash pas zgjedhjeve, ajo ka thënë se qëndrimet e saj janë të njëjta sikur para 6 tetorit, sikur se edhe sot, dhe se qëndrimet e të tjerëve ka ndryshuar, por jo qëndrimi i saj. Ajo ka thënë se nuk ka nevojë të konsultohet as me askënd, as me zotin Mustafa, as me të tjerë lidhur me qëndrimet e saj, pasi ka thënë se në këto 20 vite karrierë të saj gjithmonë ka qenë me qëndrimin e saj që cilin e kam bështetur edhe tek populli, edhe tek kolegët e saj të ngusht. Fatlum, dje presidenti Thaçi u pyet në fakt nga gazetarët se kush do të jetë ai që do drejtoj dialogun me Beogradin. Më herët, kryeministri Hoti ka thënë se do tjetë ai që do të drejtonte këtë dialog. Pavarësisht se ai nuk është se u përgjigj, ka ndonjë diskutim apo kur pritet të ketë ndonjë takim për të krijuar grupin negociator apo drejtuesin e këtij grupi? Nuk është caktuar ende ndonjë takim ku mund të takohen të gjithë liderët partiak dhe politik ose institucional për të caktuar një grup të unitetit, pastaj që do ta përfaqësonte ndoshta Kosovën në procesin negociator. Por ajo që kemi kuptuar edhe nga ish kryeministri Kurtin të kaluarën, ka qenë se Kosova duhet të përfaqësohet në këto bisedime me dy figurat kryesore të saj, pra me presidentin dhe kryeministrin, për shkak të sistemit të saj, pra për shkak të sistemit parlamentar, ku presidenti nuk e ka fuqin që të shkoj i vetëm të negociaj një marveshje, po ashtu edhe qeveria ka rolin e saj kushtetues në politikën e jashtme dhe duhet të ketë sigurisht një kombinim, sepse njëri pa tjetërin vështirë se mund të arrijet diçka, pra pa njërin nga dy liderët kryesor. Ndërko, gjatë kësa jave, ndonë se ende nuk kemi një konfirmim zyrtar, por mund të ketë, pra nuk kemi një konfirmim zyrtar, një përgjigje të prerë ne si Euronews, por ka pasur raportime se mund të vijë në Kosovë përfaqësuesi i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, pra gjatë kësaj jave ose ditëve të tjera në vijim, mund të vijë në Kosovë pra zotri Lajçak për të biseduar me udhëhecit institucional lidhur me dialogun Kosovë-Serbi dhe ndoshta për të caktuar edhe ndonjë datë ose për të dhënë orientimin lidhur me dialogun. Fatlum, pavarësisht përplasjeve në fakt që ka në skenën politike, duket se ditët e fundit ka patur edhe një përkeqësim të situatës sa i përket përhapjes së COVID-19. Çfarë po ndodh konkretisht dhe a ka ndonjë qëndrim për rikthim të masave kufizuese? Esmeralda, ka një shtim të numrit të rasteve të reja me COVID-19. Dje kemi pasur 29 raste të reja, ditën e para prake kemi pasur 40 dhe një ditë më herët kanë qenë 36 nëse nuk ka bëj, dhe ka pra
janë më shumë se 100 raste vetëm në 3 ditët e fundit dhe ka qenë një alarm i ngritur dje nga kreu i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik i cili ka thënë se nëse qytetarët nuk vazhdojnë të respektojnë ose vazhdojnë të mos i respektojnë kërkëngjes, vazhdojnë të mos i respektojnë rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, Organizatës Botërore të Shëndetësisë për mbajtje të maskave, për ruajtje të distancës, të higjienës, atëherë do të detyrohemi të kthehemi mbrapa, po ashtu edhe presidenti i vendit ka folur për mundësinë që të ketë një kthim mbrapa për shkak të mos kujdesit ose mos zbatimit të rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Ai ka thënë zoti president pra ka thënë se një kthim prapa do të ishte shumë i dëmshëm përveç shëndetit të qytetarëve edhe për ekonominë e vendit, e cila tashmë veç është në gjendje të rëndë për shkak të 3 muajve të kaluar ku një pjesë e madhe ka qenë një pjesë e madhe e ekonomive kanë qenë të mbyllura. Mirë, Fatlum, faleminderit.